Për të dytën ditë radhazi, Prishtina ishte një koqire qindra personaliteteve nga rajoni e bota. Punimet e forumit ndërkombëtar për gratë, paqen e sigurinë vazhduan me diskutimet për rëndësinë e gruas në shumë fusha. Fillimisht punimet e forumit i hapi bashkëorganizatorja Ministria e Punëve të Jashtme Donika Gërvalla, e cila fjalimin ia dedikoi ish sekretares amerikane Madeleine Albright. Po të më duhej të zgjedhja një person të vetëm nga shumë të tjerë që kishin ndihmuar për të ndalur gjenocidin në Kosovë, Madeleine Albright do të ishte ajo që ndroi rrjedhën e historisë. Madeleine Albright ka shpëtuar mijëra jetë. Të pranishmeve në forum përmes një video mesazhi u drejtua dhe ish presidentja e Kroacisë Kolinda Grabar-Kitarović. Kontributi i grave është i paqëmueshëm. Gratë priren të jenë më gjithë përfshirëse, të kenë më shumë empati se sa burrat. Është vërtetuar shumë shpesh se kur gratë angazhohen në procese paqësore, ka më shumë mundësi për të dalë të suksesshme. Pra, gratë duhet të jenë paqëbërëse, paqëruajtëse dhe të jenë në tryezën e vendimarrjes. Duhet të marrin pjesë në procese politike. Ndërkohë në njërën nga panelet e forumit, temë diskutimi ishin krimet dhe dhuna seksuale ndaj grave në luftën e fundit në Kosovë. Gratë e Kosovës na kanë dëshmuar në vazhdimësi se sa të forta janë. Në mes nesh ka të tilla të cilat gjatë gjithë këtyre më shumë se dy dekadave, pavarësisht për jetimeve të cilat i kanë pasur gjatë luftës, na kanë treguar në vazhdimësi se sa e rëndësishme është të shikosh nga e ardhmja dhe sa e rëndësishme është të jesh zë i fuqishëm i përjetimeve të së kaluarës së popullit tonë. Ka kalu shumë kohë prej luftës, është jashtëzakonisht vështirë edhe me i siguru, me i grumbullu provat, me i intervistu dëshmitartë, për shkak se veç janë moshuar, ose kemi raste edhe kur po vdesin, e njëta gjë ndodh edhe me kryesit të veprave penale. Fatkesisht, zëri i të mbjeturave, rreth 20.000 nga ato të mbjetur të dhune seksuale, përshpërishin dhe shumë herë flitej me turp për të kaluarën e tyre. Për përjetimet e grave në luftë, folje dhe deputetja ukrajinase, Jevhenia Kravçuk. Nga qëndrimi im i shkurtër këtu, e kam kuptuar që kemi bërë gjë të mirë, sepse kemi filluar të mbledhim prova që nga fillimi, gjithashtu kjo është bërë edhe me ndihmën e personave që kanë ardhur edhe nga vende tjera, por kjo është punë që po e bën policia jonë, gjyqësori ynë. Në Prishtinë për dy ditë radhazi u mbajt forumi ndërkombëtar për gratë, paqen dhe sigurinë, i pari i këtij lloji në vend, i organizuar nga zyra e presidentes së Kosovës, Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, e mbështetur nga Euleksi. Në të morën pjesë mbi 400 pjesëmarrës nga 33 shtete të botës.